Mirëmëngjes, thank you. Mirëmëngjes, Arjola, mirëmëngjes, Arjon. Në fakt po diell është, por nuk është fare ngrohtë. Si shako nga diellin e kam humbë të dhe veten. Po çka do të bukur ti shifë shifë, po çka do të bukur. Ndërkohë, lërë mos të talë Arjon, se nuk është momenti, le të vazhdojmë me temën. Ta kanë thënë në një renki që këndon bukur? Dhe do të... Po, ma kanë thënë. Dhe do bëjë dhe këngë, Arjon. Të kanë gënyër. E o e, me veshti. Ohu, unë do bëjë këngë për që fintim, atë janë bërë gjithë këngë të armë marin dhe këtë. Unë në rikë këtu. Këndon shumë bukur ti, këndon shumë bukur. Ndërkohë që qytetarët nuk do të këndojnë, po do të përgjigjen lidhje me temën e azilit. Kemi zgjedhur një temë fakt delikate, apo jo e? Po, në fakt, nuk e di se kemi kulturën e shqiptare që prindrit tanë, kur të kalojnë një farmoshe të shkojnë në azile, nuk e di se e përbalojnë do të prindrit tanë këtë lajmë për shumë, të vesh një ditë bukur, thosh, ma ba, hajde shkojnë azile, tani se zdo me dhe me ju, por gjithës si, unë do të pysë për këtë pjesë qytetarët, por për pare se të fillojnë me qytetarët, sigurisht që do fillojnë me Arjonin, Arjon, nëse ti zdo kishe mundësi të mbaje prindrit e tu, si do i tregoj atyre që të shkojnë në azile dhe si me ndonë ti, si do të prisin ata? Shiko, unë jam, duke qënë se jam parimor si njerit, do më mundohesha më beso dhe jam shumë sinqer për të që dherë në vdeket të kisha afer, dherë në vdeket time, po flasë, jo në konceptin e vdeket së tyre, dherë në momentin që nuk do t'i kisha këto mundësi dhe jeta realisht nuk do më jepte këto mundësi. Pra e qëkosa ne qojmë fëmijët në azil, qojmë fëmijët në kopësht, dhe mamat e reja i lën nga ora 9 dhe në orën 4 ose dhe në orën 9 dhe në orën 6 dhe 4 dhe që më shumë. Po, po, darë ki mërë të shpia. Pa tjetër, kjo do të thotë që pra e qëkosa ti ndahesh nga fëmija për të vazhduar jetën sepse duhet e të spërbara, në një farforme duke ditur që ti po e qonë në një ambjent pozitiv, a ishko shend, ditë qëfar është e mira, qëfar është e keqë, a i ose a jo, dhe di dhe ku e qonë, mund të kaloj edhe më mirë se që mund të kaloj vetëm në shtëpinë ndërkohë që ti sje. Mund të jetë me shokët, mund të jetë me shoqet, mund të ketë aktivitetet të cilat mund të praktikoj, a i ose a jo, kështu që nuk e mendoj si një gjë negative. Edhe pse ta rithem dhe njerë, do mundohesha me shpirt që dhe një moment fundit a kisha me vete e prindin. Votoni numrin 2. Ndekor, për nëse ta thonim për shumë që nuk duhet të shkoj, unë kam bërë djalë, ka baba cunë, dhe nuk do të shkonin, ti vetë si do reagoje? Nëse nuk do ishte në dëshirën e ati ose asaj, pa dyshim që do mundohesha edhe me më shumë për ta mbajtur në shtëpi dhe për t'i ofruar kushtet që i ka ofruar deri... Po mos ta don denuncia? Si? Po mos ta don denuncia? Qiko, nusja nëse më do mua, do dhe qëfar dua unë. Ua, po mi po ti mërë të denuncia për indrit e shpjare. Për shumë. Po s'ka në një gjithë të keqe, në rëndësi u bëjë dhe sakrifica, njëri u bëjë dhe sakrifica. Si mund braktisësh njerëzi që të kanë rritur, të kanë dhënë... Mur braktisët, a mërë do të titullin e këngëtarit një. Nëse nusja ime, të betohem, nëse nusja ime nuk do të pranonte që prindrit e mi në një pamundësi për të gjetur një rrugë tjetër, do që ndronin me ne, i bje që është një nusja e cila nuk më përket realisht mua. Është një vajzë cila... Por nëse ajo nuk do njerëzit që unë dua, ose nuk i respekton, pa dyshim që do kishte problematikat të cilat mund të qoni në divorcë. Po, pa tjetër që po. Nëse unë do debatoja me të qdo ditë për shdo tematikë, divorcë do përfundon, dhe se do ishte ajo e parë që do të përfundon. Ja, pra, Arjola, mishkuj dhe sotme, divorcë dhe sotme, kështu që vjera gjithmonë është një problem shumë i madhë, dhe një gjë që sjellë dhe divorcin. Do me ndoja unë. Jo, një sekundë, Enki. Kështu kautë. Unë nuk mund të ethë poshtë, Enki, dy njerës të cilët kanë sakrifikuar, kanë dhenë gjithë shka, që ajo nuse të marrë një djalë të mirë, të marrë një djalë të edukuar, të marrë një djalë me objektiva, të marrë një djalë i cilë do familjen. Sepse unë nëse nuk doa familjen që më ka edukuar kështu, i bje që dhe atë familje që të ndërtoj me atë femër, i bje mos të duar në ditë në formë, dhe kur dal një femër tjetër që mund të më ofroj gjera më të mira, ta lë atë dhe të vazhdoj rrugën.
Nuk e di, unë ndoshta nuk e mendoj kështu, por gjithsesi unë nuk mendoj që nëse të do ty duhet të doj dhe të jetoj patjetër me prindërit e tu, se në fund të ditës çdo kush ka nevojë për privatësinë e vet. Por megjithatë, është thjesht këndështrimi im, ti Arjon qetësohu. Enki kushtet, kushtet. Unë s'mund të ecë në rrugë prindrit e mi, nëse kushtet janë ato, pra që ata nuk duan, kanë probleme të shkojnë në një azil. Unë pretendoj që dhe do preferoja që dhe bashkëshortja, nusja, vajza që do kisha në krah, ti mirë kupton të këto gjëra se njësoj do sillesha unë me familjen e saj. Se s'mund të edhësh poshtë një familje o enki për një familje tjetër. Pra ti do jetoje me prindrit e tu dhe prindrit e vajzës me që do sillesh një joj. Po s'mund të shkelësh një dashuri për një dashuri tjetër. S'mund të edhësh poshtë sakrificat, dashurin që ke për ata, se po krijon ti familjen tënde. Pa dyshim që ka rëndësi, po dhe ata ka rëndësinë vetë. Po sa mirë, po ne mund ta bëjmë 3 orë emisionin kështu. Yes, harova, po. Si ta bëjmë emisionin më interesant, më shumë debate me Arjon, ose bëjmë Arjonin një pyetje provokuese, ne mund t'ju mbajmë 3 orë. Dhe për ta përmbyllur, siç është edhe ajo kënga, zgjodha djalin e mamas, gjeta kokrën e belas. Dakor, nëse mesazh. Ndërkohë po shkoj me një herë tek shqiptarët. Nëse mesazh është edhe ata të çfarë mendojnë për poshtë prindrit me që keni gjetur një nuse. Nëse mesazhi jeni që është hidhni poshtë prindrit se kemi gjetur një nuse, hajde ta transmetojmë këtë gjë, po unë jam fare dakor. Dhe ajo kënga s'është as shumë e bukur dhe as e këndove bukur një. Nërgon e dhësh me vit njerë të gjithetarë, dhe Arjon të kam shumë gjanë, ti është gjokë, bëjmë mëse mërë ka isha përse. Po jo, pra se unë nuk e... O, mirë, vazhdojnë. Ika unë, ajmë i rupash, se përndushe vazhdoj flasun. Nërkote dashë për mi që në andisi në ekranin, dërgoni mendimin tuaj, qoftë për këtë mini diskutim Arjonin, por qoftë edhe për atë që mendoni në lidhje me temën, që të kuptohemi nuk jam pro braktisjes të prindërve dhe lënjes aty në një shtëpi pa u interesuar. Gjithsesi, numri joni telefonit është 069-670-10 dhe ne do të shohim edhe mendimet e qytetarve, por sigurisht që do të pyesim edhe qytetarë që ndodhen këtu afër dhe pa tjetër që do të presim edhe mesajet tuaja dhe ja ku e shohë 23. Mirëmëngjesi. Si mendoni ju, a jeni dakord që për shembull nëse djali juaj u thotë që të shkojnë në azil të shkoni? Shkim në azil? Po. Jo, më kam punu gjithë jetën unë. Po për shembull nuk janë mundësit që djalit ju. As djalin, as vajzën, as gruan, se jam vetëm. Po pse nuk shkoni për shembull në azil? Çfarë nuk e kam shtëpinë time, do të rrinë shtëpinë time. Faleminderit. Pra 23 që i tha kam punuar gjithë jetën, u tha nuk do shkojnë azile. Dhe në fakt ka të drejtë, se në momentin që i plotojnë vetë kushtet e vetes tyre, mund të zgjedhin vetë se çfarë duan të bëjnë. Dhe vazhdoj me një mesazh, mirëmëngjes Jenki, sa kam qeshur me debatin tënd me Arjonin. Në fakt ai ka të drejtë, por mënyra se si e tha qëndron pak gabim. Gjithsesi ti je shumë fani. Arjone, shikon që e kam bërë për fani. Shikuesit e mi të dashur më kuptojnë. Vetëm ti nuk më kuptojnë mua. Ndërko, shohim për qytetarët e tjerët e cilët mund t'i pyesim. Dhe sot është edhe një ditë pushimi me qëra fjala. Dhe da kemi pak të vështirë këto Vox Pop-e. Por gjithsesi, le dëmë njësa mesajet e tjera. Enki mirë mëgjesi, kam qeshur me shpirt, mos vdek shkur, të lumë të goja. Unë mendoj që prindërit edhe të shkojnë azile nuk ka asgjë të keqe, atje kam moshatarë të vetë të cilët mund të bëjnë muhabet. Po në fakt është dhe që ndron kjo pjesë që atje edhe ndoshta nuk do të mërziten. Ndërkohë një zotëri tjetër, mirëmëngjesi. A do të ishit dakord ju nëse djali juaj do ju thoshte që të shkoni në azile? Nuk je. A do të ishit dakord ju nëse djali juaj do ju thoshte që të jetoni në azil? Jo. Pse? Dhe se kam blenë në shtëpi, do vdes në shtëpi. Jo në azil, në azil shkojnë ata që s'ka në asë njëri. A i që ka fëmi, di respektojnë, si që ka rritë baba të fëmi, të që të majnë dhe babën këta të që implikni. Po për shumëll, në qofë se ati nuk ja do nusja që djetoj me prindrit e djetë. Nuk ja qofi prind e vetë, qofi në dhe babën e vetë nusja. Babi qofi qune dhe gocën e vetë.
asaj nuse si dhimbët babave dhe nënave ta qenë azil. Ashtu i dhimbët edhe këtij djalit. Se do t'i vi koha që ato fëmijë që kanë atje, do i thonë asaj mamit, me që qumë gjyqin atje, të marim një jërgandi për ty të qojmë atje të bësh gati. Pra ti do ishe shumë kundra, nëse djali juaj do vinda dhe do thoshte që bashko në azil. Do ishe kundra. Në kështë të më thonë të djali, a ishë më maskarallëku me mësë që bëf mija prindit. Faleminderit. Prashojmë edhe një zotëri tjetëri cili me ndonë që është një maskarallëk, një skandalitet dhe me ndonë paka shumë si Arjoni, por gjithë si mirëmëngjes Jenki, unë mendoj që azile nuk është aq keq sa e bëjmë ne shqiptarët, por ne kemi traditën për të mbajtur prindrit në shtëpi. Kemi dhe traditë jetojmë disa kuror, por kjo nuk është normale. Atë këtë nuk i da them çfarë është normale, çfarë nuk është normale, sa atë e dini vetëm ju. Por gjithsesi, lexojmë një mesazh tjetër. Mirëmëngjes Jenki, unë mendoj që azile është një vend shumë skandaloz për prindrit tan, ata na kanë rritur dhe ne kemi detyrime. Pra ju e shikoni prindin si një detyrim për të përmbushur. Edhe kjo lë vend për diskutim, por gjithsesi ne do të vazhdojmë të shikojmë për qytetar, të cilët mund t'i pyesim se çfarë mendojnë. Ndërkohë ju falenderoj të gjithëve që na dërgoni mesazhe dhe do ju lutesha mos t'i bini të telefonit. Vazhdojmë me lutjet e mia dhe vazhdojmë këtej. Hajde. Dhe po shohim një zotrim me bicikletë nëse do arrim ta ndalojmë dot. Mirëmëngjesi. Nuk do ndalosh fare? Ishte këtu të i dha bicikletës, kishte kohë me muar me mua. Po në fakt, hajde se po e mendojmë që ka të drejtë. Dhe shohë qytetarët e tjerë të cilët do të pyes, ju kërkoj ndjes për këtë zhurmën, po më në fund po pastroj diçka. Mirëmëngjesi. A do pranoni ju të shkojnë në azile? Bukurose mirëmëngjesi. Ishte një vajzë shumë e vogël e cila po na shikonte dhe ishte shumë e mirë. Mirëmëngjes Jenki, asnjë prind shqiptar nuk pranon me qejf të shkojnë në azile, sepse nuk e kemi atë kulturë. Unë jetoj në Gjermani dhe këtu të gjithë shkojnë në azile. Mirëmëngjes. A do pranoni nesër pas nesër të shkojnë në azile? Shiko. Edhe ju prindër, silluni mirë, bëhuni të edukuar që mos të përfundoni në azile. Shiko çfarë mesazhi jap unë. Me që kishtë arroni me rakë mesazhen. Mirëmëngjes Jenki, unë jetoj në Zvicër, këtu shkojnë të gjithë në azile. Nuk shkojnë se nuk i mbajnë fëmijët, sigurisht që nuk është ajo kultur, por shkojnë për rehatin e tyre. By the way, është shumë e mirë. Thank you. Jenki, mirëmëngjesi, po do të bëj një pyetje, po ti prindrit tënd do të shpije në azile. Nuk jam këtu për të përgjigjur pyetjeve tuaja, por nuk do më dukej nëse do të ishte një azile me kushte shumë të mira, nuk diskutohet. Në një gjë që do të ishte të merë. Me gjitha të ma ba që të zoni, unë nuk do t'ju mbaj, keni një djalë, kështu që mos u trëmni, ndoshta ai mund vendosi për këtë pjesë. Shohim një zotëri tjetër. Mirëmëngjesi. A do të pranoj dhije në azile? Da kishtin kështu si duke do të pranon të, po nuk është edhe ide fort e keqe, le të themi, por gjithsesi do të lexojmë disa mesazhe të tjera. Mirëmëngjes Jenki, unë nuk do të pranoja kur që do të shoja mamin tim në azile, ndërsa babin do të shoja me qef. Nuk e di si është edhe kjo ndarja e prindërve. Mirëmëngjes Jenki, nëse ti do të martoheshe me mua, unë do të shoja mata në azilit. Jo, edhe kjo nuk më pëlqen, sepse gjithsesi unë dua njerëz të përgjeshëm që e duan familjen e tyre, dhe po shoh dy zotrin, çfarë do mendonin këta të dy nëse do vinin në azile? Mirëmëngjesi. Nuk më thamë. Qa po zdjeni të dy? Zotin lera. Pse? Se se jam të rejë. A do pranoj e ti që nesër pas nesër për shumë të shkojnë në azile nëse djalit të thoshte? Nuk. Në dhem kam më pati. Të shkuara. U thashtë të ngritë asë baterit, të thashtë ma pao me baterit, po ja, nuk ishte aq i dhumë shumë, si zotëri. Mirë më gjithë djengi, unë mendoj që në azile shkojnë vetëm ata që nuk kanë fëmi, ndërsa prindrit tanë që na kanë bërë, ne nuk do të përfundojnë kur në azile. A, kur mos flisni me bindje të plota, sepse asë njëherë nuk i dihet, por gjithësësi, mirë më gjithë djengi që nga një temë shumë interesante, por duhet të bëhej në një ditë që ka kalimtar, dhe të i dëgjoni me vëmëndje mendimet e tyre, po që keni me bëj prapë punë nesër këtë temë.
Ndërko, mirë mëngjesi. A do pranojë nesër pas nesër shkojnë në azile? Më duket se ai ishte nisur drejt azilit dhe kishte më shumë të shpejt. Apo nuk do ta kisha thënë këtë. Ndërko, mirë mëngjesi. A do të pranojë nesër pas nesër të shkojnë në azile nëse djali jota kërkonte? S'kam përgjigje. Pse? S'kam. Po mendoj. Jo. Faleminderit. Nuk kam një përgjigje, tha ndoshta nuk ka një përgjigje se nuk do të pranonte, apo nuk ka një përgjigje thjesht se nuk ka. Të shoh një zotëri tjetër. Mirëmëngjesi. A do të pranoje nëse djali juaj do të thoshte që të shkonit në azile? Jo. Pse? Nuk dëshoj. Dëshoj që të rrim me djalin, më mirë. Po për shembull, nëse djali nuk ju do në shtëpi, nuk e çaj vën, nuk të do, nuk të do. Djali thot, ba, do shkosh në azile, ti që të thosh? Deri sa e do djalin, tu të më do në edhe mua. Ajo mund të doj, mund të respektoj, po nuk të do në shpi, po flasë. Mirë, po të respektoj, do jesh, do t'jesh në regullë. Pra ti nuk do pranoje kurse si të shkoj në azile? Jo, jo, jo. Po që do bëje për shumë? Që do bëje? Do zhjesh e që me djalin, unë të kam rritur, unë këshu në shpi. Jo, jo, jo. Nuk dhe i përmëndi azja? Jo. Faleminderit. Pra pam një zotëri që nuk do pranonte, por nuk do zihej. Tani që mos pranonte, unë mendoj që pak do debatonte me djalin, por gjithsesi do të shohim çfarë mendojnë edhe qytetarët e tjerë, të cilët do t'i pyesin dhe shohin një zotëri. Mirëmëngjesi. Nëse djali juaj do ju thonte që të jetoni në azile, ju si do reagonit? Nëse djali juaj do ju thonte që të jetoni në azile, ju vetë si do reagonit? Po unë të shi djali nuk e letë të jetoni në azile. Të mundohet me sa të ke mundësi që të mos vejë atje. Jo, jo, djali thot që ti të shkosh në azile. Po të shi po së në bajtën, kjo kohë kështu ka ardhur të shi, që të bevë. Pra nuk do kundërshtosh fare? Po mos kemi të që të ta përbalojmë gjetëm, dhe të rëmisht. Po së më në bajtë djali, do vejmi. Po për shumë, nëse djali të thoshte që babi jo, ti thoshte djali duhet shkojnë në azile, dhe pas taj vinin të takonin atje, do i takoje? Po të shikë detyri pisë, të ajo nuk bëhet asha. Nuk do i mba inat? Jo, jo, në inat, jo. Së mbahet për të fmi në inat, si sa do të ashtu. Falim derit. Pra pam një zëtri, si dhe po nuk në mbajt, në thati do shkojmë. Dhe më përqiu ideja që nuk do të mbahet inat, se kjo ka më shumë rëndësi, jo. Mirë mëngjesi Engi, nëse në rast se nuk duan të rrinë me ne, le të shkojnë vetë në azile. Po në fakt edhe kjo është një lloj kundërshtrimi, por gjithsesi atje shkohet për ju që t'ju shërbej dikush në rast se nuk e djalit për shkakun nuk do t'ju shërbej. Kuptoni? Ai kuptoni, po sigurisht e kuptoni se jeni shumë të zgjuar. Mirë mëngjesi Engi, unë kam 3 djem dhe kur vetet e këtë 3, se jam i ri akoma në moshë, janë të martuar, shkoj rrin nga një javë, më thonë, ua sa u knaqëm, rri dhe pak, në momentin që mendoj për të qëndruar, filloj dhe më bëjnë gati valiqet. Shumë interesante dhe kërë këndë vështrim në fakt, por që duhet të kuptojmë që ka ardhur një kohë që të gjithë duam paka shumë rehatin e vetë dhe normalisht që edhe të rrinët le t'i kuptojmë. Jo se ishte kjo një mesazh për dikë, mos e mendoni që e kam personale fare, thjesht po flas ashtu në përgjithësi. Mirëmëngjes. Pas ke 3 fëmi, sa mirë, nëse një nga këta do të thoshte që të shkojë në azile, si do reagoje? Nuk donte të fliste fare për këtë pjesë, se ndoshta nuk e mendonte shumë mirë pozitive këtë gjënë. Ndërko, shoj qytetarët e tjerë dhe zonja më tha mos më bëj të ngatërroj rrugën. Nuk kam në plan të ngatërrosh rrugën fare. Po këtu çfarë po ndodh? A të afrohemi ti pyesim pak një herë çfarë po ndodh që jam mbledhur aq shumë? Do thoni ju sa kurioz dhe jeti Engi. Po jam tani çfarë të bëj unë? Inshallah po na japim përgjigje një herë. Dhe pastaj ti pyesim edhe për temën tonë, se është një temë shumë interesante. Ndoshta kanë dalë për të festuar ndonjë gjë. Se di, ja ti pyesim. Dhe inshallah nuk shpërndajnë të gjithë, po fillojnë të shpërndajnë, normale. Mirë mëngjesi. Pse jeni mbledhur kaq shumë, çfarë po ndodh? Marrim pjesë në përvetorin e Klodian Rashës. Unë jam Daja. Do bëhet një form... Ju faleminderit, po nuk kam komente tjera. Faleminderit ju kërkoj ndjes.
duke kërkuar ndjesë të gjithë familjarëve, nuk mendova që ishte diçka kaq serioze, ndjesë e çepa gojen. Ndërkohë shkojmë te qytetarët e tjerë dhe vazhdojmë me temën tonë. Mirëmëngjes Jenk, me këtë tempo humbet audiencë, e ndroj kanalin babi im nga frika se mos unë do t'i thoja të shkoj në azile. Në fakt, babi jote që ndroj aty në atë kanal, ta ndikim e ty dhe thoj, ja kështu, djali babit nuk duhet të veprosh, pra nuk do t'i qosh prindrit në azile. Ndërko, babi e ndroj kanalin, po ti më duket e më shiko ke fshirë razi. Vazhdojmë me qytetarët e tjerë të cilët duham t'i pyesim lidhur me këtë temë dhe shoj një zonë. Prit një herë ta pyesim pak të zonjën e ndroj rrugën. Mirëmëngjesi. A do pranoje ti që babi jote shkonte në azil nëse nusja jote nuk e donte? Nëse Enki na dëgjon gjithmonë, Enki jemi së bashku. Ja ku e përmbyllëm edhe këtë pjesë ndoshta interesante, po deri diku ishte një burrë që më bëri shumë përshtypje që thoshte, po patjetër do ta pranojmë nëse djem të duan që ne të shkojmë në azil, do ta pranojmë, dhe ti që e pyet, pra ti s'do mërzitesh e fare? Jo, tha, nuk do mërzitesh e fare, më bëri shumë përshtypje. Po në fakt edhe mua i më bëri përshtypje dhe që nuk do të mbante inat, se përgjithsisht ne shqiptarët mund ta pranojmë si gjë, po të mbajmë inat gjithjetën.